أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نسألك اللهم علما نافعا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا ولسانا ذاكرا وشفاء من كل داء وحفظا لكتابك يا أرحم الراحمين اللهم استرنا بسترك يا ستار واغفر ذنوبنا بغفرانك يا غفار واحشرنا تحت لواء سيد المرسلين مع الأبرار يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتاك وقلبه سليم ردنا والمسلمين إلى الإسلام مردا جميلا يا رب العالمين يلوت من يونت بنا ذا باك مدريد جميع بنا ذا باك drit ka fal boll na skemi pse ta bojm noksan sot inshallah në dersin ton pasi që njihet thirr Ramazanit shenjt duke lut Allahun xhalla xhelalu që atçka ka mëat mirë mart na i bën edhe na i ban kabull do të fillojmë me premtimin ton që e kemi bën me një ndrim të vogël kemi premtuar që do t'ja komentojmë suratun nur në xhuzin 18 në Kur'anin e Kerim surja e cila ka të bëjë me ligjet një shembull të vogël një pasqir shumë të shkurt gjë kush ka qenë ders mas i qenies e ka pa ato ajete, ato fjalë që u folën gjë ishin të asaj sure do të thot me 64 ajete ajo sure ashtu rreth asaj teme shumë me rëndësi në islam ka të baje mirë po na kemi bërë një ndrim shumë shkurt sot prej mëngjesit e tek nena na do të alom atë sure për një rast qeter do të komentojmë inshallah sot do të fillojmë me komentu një sure prej sureve të Kurani Kerimit as prej sureve gjata as prej ative të shkurtave prej sureve të mes me duke e dit se surët sa të përka gjatësia në Kurani Kerim do anë tri pjesë surët e gata, surët e mesme edhe surët e shkurta pra prej sureve të mesme na sot mazderi si gjenies gjamien ton do të fillojmë inshallah bismillahirrahmanirrahim me surët u Fatir Surët Fatëri ka 54 ajete ka zbrit Mekka 45 ajete të mfalni ka zbrit Mekka qëllimi i surës a shumë ngosht i lidhën me surën që ka kalu para asaj a shfjale për surën Saba në Kurani Kerim me sigurisë e gjëmatin dërshëm onë si hoqë, si vajzi kësaj gjamije jam krenar me juve jam krenar me prezencën e juve në gjami edhe jam krenar shumë me ardhin e misafirve për prezencën e ative dhe durimin edhe udhën që ka narë e lusë Allahu gjelle gjelaluhu vë gjelle shanu që gjdo misafiri cili ka marë pjesë sot edhe ditët e kaluara edhe misafirve qërë që do të marën pjesë në këtë gjami gjatë Ramazanit e lusë Allahu gjelle gjelalu që gjdo hap të ative të pagu në mënirën aj që gjdin me pagu pra të gjithë zbashku me hoxën edhe me gjematin mendoj se jemi krenar për misafirët prezent në këtë gjami në këtë dersit i qindijes e lusim Allahu gjelle gjelalu që zbashku me vendasit edhe zbashkut me musafirët Allahu sevapët me madhrin e vetë në i danë të gjithë dhe zbashku insha Allah ashtë mirë që vendasit kur të vene dhe në misafir pak një kashore me gjithë se në gjami nuk ashtë lip me prejonës shariatit po nuk ashtë kesh që misafirit pak tja bojnë një ndërë në shpijen e Allahu gjelle gjelaluhu gjelle shanu Bismillahirrahmanirrahim Elhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'ilil melaike të rusula ولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير كياش آيتي بارك ساي سورة كيو سورة إذا كاتر چيرا القرآن الكريم جماعت دار شمسي كيو في لوين يايد ما الحمد لله دونا ثون القرآن بس سورة في لوين ما الحمد لله njënja prej ative surëve është surja me të cilën ne kemi të bojnë prej sotit insha Allah e thonë elhamdulillahi fatiris semawati wal ard të cilën do të këthemi në komentin e kësaj Allahu gjelle gjelaluhu vë gjelle shanu kështu e filan surën para kësaj surat Saba elhamdulillahi ledhi lehu ma fis semawati wa ma fil ard edhe filan suratul an'am në Kurani Kerim elhamdulillahi ledhi khalaka s-samawati wal ard wa ja'ala z-zulumati wal nur edhe filan suratul kaf me elhamdulillahi ledhi enzela ala abdihil kitabe wa lem jajallahu wa iwajah edhe filan surja nana Kurani Kerimit suratul fatiha me elhamdulillahi rabbil alamin gjdo njënja për iktive surave pse filan me fjallin elhamdulillah e ka shkakun e vetë të cilit shkacet të cilit un do t'i këfahem do shta nërmëri insha Allah Elhamdulillah musliman edhe muslimane
Femën edhe mashkullin këtë din. Kur i këthanë Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu, edhe e faleminderojnë për të gjithat mirat, e faleminderojnë për të gjitha halët prej halëve që i përjetojnë prej lindjes deri vdekje. Shprajnë knaqësirë me qenë robë të Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu, shprajnë nga qëmëri të regojnë dashurinë ndaj kryusit vetë, shprajnë nga qëmërinë të regojnë se janë dvegjeli ndaj Allahu që i ka kryu, edhe pse janë dvegjeli para, dvegjel para kryusit vetë, janë para te shumë të knaqër, masasaj që janë knaqën bin me guj edhe balën sesh dhe i tregojnë Allahu Gjelle Gjelalu vë Gjelle Shanu që na jemi të knaqën këtu qish jemi të vegjel pse kryusin tonë kemi absolut madhë. Ma në fund shka bojnë, ma në fund kur ta krinë shka thojnë, thojnë Elhamdulillah, pra mas gjdo hali Elhamdulillah, mas gjdo gjendje Elhamdulillah, mas gjdo dëshire Elhamdulillah, mas gjdo apetiti Elhamdulillah, Elhamdulillah. Ibrahim a.s. në moshën e futur thallë në pleqërinë e tij, Allahu Jalla Jalaluhu wa Jalla Shanu i dha fëmijë, ka thënë wa basharnahu bi gulamin alim, i kemi dhënë një fëmijë të ditur. Ai kishte 96 vjet, gruaja e tij ishte akër, ishte gruaja që nuk bënte fëmijë. Mas 96 vjet ve mosh, Allahu Jalla Jalaluhu e përgëzoi me një evlad. Ai fjalën më të bukur më sbrami këta e foli e keni në surat Ibrahim, kush do me lexu bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibar Isma'il wa Ishaq. Ibay Allahu hamd, fam alhamdulillah. Ati Allahu jalla jalalu itilin pleqërin e futur madha Ismailin dhe Ishaqin çuna. Fjalë më të bukur, mas kësaj ngjarje, mas kësaj dhuratë të madhe me shkall Ibrahim alayhis salam ju falëndur Allahu jalla jalalu. Alhamdulillah. Fjala hamd. Jemaatin dashur, rinie dashur, njerëz që mireni me shkencë, njërës që mirin me letërsi, njërës që mirin me gjuhë, nësë një gjuhë në botë nuk përkëthet. Nësë një gjuhë prej mijave gjuhë që flitë në botë nuk përkëthet. Mu për këtë shkak, Allahu Gjelle Gjelaluhu e ka hapë Kurani i Kerimin të suratul Fatiha me Elhamdulillah, edhe në ka të regu se përkëthimi i Kurani i Kerimi ta shi pa mundëshëm me të parën fjakë. Përkëthimi ti a shi pa mundëshëm, i mundu në ashtë vetëm komenti, a përkëthimi nësë një mënirë. A i ka zbrit në gjuhën arabe, ka thonë lisen, wa edhe lisen në arabi ju mubin. Kja është gjuhën e Kurani Kerimi, gjuhën arabe mrekulluese, gjuhën arabe mrekullueshme, në cëllën gjuhët dale ki kitab, më njëherë më mrekulli nuk është. Pa është mrekulli më gjize, vetëm në të gjuhën që e ka zbrit, Allahu Gjelle Gjelaluhu, Gjelle Shanu, për atë shka ka i doktori, kur në tha neve se Kurani Kerimi mundet me u përkëthi. A i mundet me u përkëthi Shqip, a i mundet me u përkëthi Maqedonisht, a i mundet me u përkëthi Sërbisht, a i mundet me u përkëthi Turqe. Ja banëm një pyetje, po ja tregojmë edhe juve çfarë pyetje i banëm atij. Po e di me a kemi qelluar ajo. I tham sa fjali ka gjuha maqedonishte, tha dikon ka 4000. Të mfalesh, gjuha arabe në fjalorin e vet i ka 8 milion fjalë. A hi lopa në barkin e viçit? Kështu i tham edhe atij. A hi ndërtesa 24 në dhomë? Në ndërtesë 24 që minë dhomë 4 me 4 a hi? Pra qaqin Kurani Kerimi me atë gjuhën e pasur me 8 milion fjalë, me një gjuhë e cila 4000 fjalë i ka në fjalorin e vetë. A që pa mundur? A që pa mundur? Ibrahim a.s. i thash Allahu Gjelle Gjelaluhu, kjo ka qëtë sen. Ibrahim a.s. i thash Allahu Gjelle Gjelaluhu me fjalën më të bukur e ka faleminderu. Nuk ka fjalë me madhe për faleminderim Allahu Gjelle Gjelaluhu se fjalë Elhamdulillah. Mundon, qka dush gjojnë fjalorët e botës, nuk e kompenzon, nuk e zavendson fjalën Elhamdulillah. Elhamdulillah që Allahu Jalla Jalaluhu wa Jalla Shanu na ka fal këtë fotografi që e kemi, khalaqana fa sawwarana fa ahsana suwarana, ai na ka kriju edhe na ka bërë fotografinë të bukur, pastaj na ka bërë fotografinë të përmirësuar, do të thonë më të bukur. Elhamdulillahi alladhi khalaqana fi ahsani taqwim. Hamdi bojmë Allahu të cili na ka kriju në formën më të bukur prej gjitha krijesave. Hamdi bojmë Allahu Gjelle Gjelalu, i cili na e fali ujin kodre, nuk na e falin rafsh. Thojmë Elhamdulillah. Pse shka kish me ndodh? Kish me ndodh se ato që jetojnë malsis kishin me pas me pi uj. Ato pa i malsis njeri së pes brit ujin me prunit qeshën në shpi. Jo prej rafshit me që për pet. Allahu Gjelle Gjelalu i bon i krojnat majet e kodrave, e pastaj e përfshin i botër edhe dajnë. Tha nahnu kasamna bejnahum me ishatahum. Unë jav kam da juve rëskin, unë jav bi juve të dera, unë nuk ju lash juve më mundu fare. Unë i fala ujnat në majët e kodrave, e pasta e përfshina ruzullin të kësor me ta.
për të më faleminderu, për të thonë elhamdulillah. Elhamdulillah, ati Allahu i cili kodrat i ka mush këtë dimën me borë, atë e që njeri nuk ka fort dëshirë, apo ndoshta nuk don ta shef, as ka mundësi me pasë çka po ndodh. Të njerëzit i mushin end për mrena me ujë, Allahu xhalla xhelalu i mush me ujë për shpinë. As fuqia e tij, ka mush kodrat me borë, do të shkrinë ngadalë ngadalë, ashtu siç i duan njeriu. Jo për një ditë me i bab me na batis, po ngadalë ngadalë dit pas dite, pik pas pike, sipas nevojës. Do të kishe edhe verës prej asaj bore që ka ranë malë sot, do të kishe edhe verës kur punojsh në arën tonë e dobi. E pra, kur ti bish ati shatit, edhe ta shifshat mëjën e kodrës me borë verës a gje, ta dish se ajo magazja jote, Allahu gjelle gjelalu, gjelle shanu, ti e ta ka pregadit, po nuk ta kalon në bikok ti me umërdi, po ja kalon në bikok që tërkuj me bajt, ti me ja pa hajrin. Kësaj sit për petë thuj, elhamdulillah, thuj elhamdulillah, elhamdulillah, alladhi khalaqa al-mauta wal-haya. I bojmë Allahu Gjelle Gjelalu e hamd që e ka kriju vdekin edhe jetën. Baba jot i plak, nene a jota i plak. A dit e kur ashtë bon 90 vjeqare, ashtë realitet zguzon me mohu kur kush. Se njerëzit e dashu ato që kanë nejt në prenin e ative, nisin pak me umërzit. Nisin ka pak me umërzit me gjithë se nga dal nga dal ato e shprejnë. Me gjithë se me qëtridh me e shprejnë se kanë nisë me umërzit. Sikur mos me pas kriju Allahu Gjelle Gjelalu u vdekje, sa njerës kishin bëj, shi ishin met, mbi tokë të pa aftë e gjallë e pa aftë. Dhe në elhamdulillahi lëdhi khalaq al-maut, e kemi faliminderu, do ta faliminderojmë Allahun që ka kriju dhek, ka kriju vdekje, e njerëzit porrin tokë, ato shka kanë dobija, ato shka dobija, ati a kri, po bojnë intikal prej kësaj botën e botën qeter. Elhamdulillahi lëdhi khalaq al-haya, e bojmë hamd Allahun Gjelle Gjelalu i cili ka kriju jetë për të cilën filozofët e kanë shkri trunin e las një harë s'kan mujt me na kalzu shka është kjo jetë e ndëruar ose jetë e në nëshmuar si ta kemi fjallin për këtë bot as një harë jetëa kjo jo jetëa jo Allahu Gjelle Gjelalu hu vë Gjelle Shanu të cili këtë sura e ka hafë me elhamdulillah i bojmë hamd i cili vetë në Kurani Kerim e ka kriju jetën edhe në Kurani Kerim në ka të regu vata i shka është jeta pa marë parasish se disa njerës e kanë ngrejt hundën edhe nuk dojnë me kuptu fare se ate që e fletë Allahu Gjelle Gjelalu borgje kanë me marë për delil e thonë innema hadhi il hajatu me ta wa ma il hajatu dunja illa me ta ul gurur jeta kur gjansa që të sen përverë se një tralti edhe mashtrim kur gjansa që të sen jetë a shiu i cili ben prej nal përzijet me tokën e ban një bari fa Allahu Gjelle Gjelaluhu wa Gjelle Shanu fa asbaha hashimen të dhruhu rriah pranvera në shikanqëm e ka gjelbrimin e vetë bukur me gjithë shiet edhe ernet mas midisit vera se fan frim e fan djeli e merë frima me veti kjo është jeta a ka nevoj me lodh kokën mo a ka nevoj me lodh kokën qka ka jeta jeta është një shi për në pranver edhe një bimje, një bari ose një bereqeti jotë mas vidisit verës fat e mer frima me veti edhe kryet kja jetë tha Allahu Gjelle Gjelal në Kurani Kerim ka nevoj me lodhë kokën o zët, pëtëthojmë elhamdulillah që i kaqë qartë në i kesë pjegu gjona pëtëthojmë elhamdulillah o zët për gjematin tonë që i kemi në gjami pëtëthojmë elhamdulillah Allah i jonë që tina ke pru këtu në ke qpi e cila nuk për nazen. Edhe po të lutemi me këtë faleminderim të na vazhdojsh edhe të na i mësojsh për ngritjen e qetrës si kjo dhe më të bukur ja Rabbel Alamin. Që edhe ajo mos na zonjë inshallah, derisa xhamia nuk na zën burra, derisa jemi që kaq ngushtë në xhami, derisa na jetojmë në shtëpinë e Allahu Xhalla Xhelaluhu kaq ngushtë si jetojmë sot, ta keni nërmen se kjo ka të bëjë me ajetin i cili do të vjen në surën, ajeti numër 2 i cili do të vjen në surën, të cilin jemi në kap na për komentin e saj. Elhamdulillah fa pofutim në sura. Elhamdulillah fatir as-samawati wal ard. Hamd Allahu jalla jalaluhu kriyusit qiellave. Hamd Allahu jalla jalaluhu zbukurusit qiellave. Wa zayyana as-samaa bizinatin al-kawakib. Akemi zbukuru qiellin me yje të bukura wa hifdhan min kulli shaytanin marid. O zëtë të të bëjmë hamd, që ata nalt edhe neve, në kemë brojt prej gjallit fatkeq.
Na ke mbrojt prej anmikut më të madh, në përmet islamit na ke mbrojt, në përmet këti Kurani na ke mbrojt, në përmet pastërtijës të dini na ke mbrojt, në përmet Allahu Gjelle Gjelari dhe fuqijës tënde, o Allah, në përmet fuqijës tënde edhe dëshirës edhe rahmetit tënë na ke mbrojt, prej këti fatkeqi i cili gjithmonë sinën që në rrugën e Allahu Gjelle Gjelari të alam. Shumë ngusht, shumë dami madh për atë e të bimi juan këtë gjamin këtë monirë sot, dami madh. Për çat shejtani Ramazan është i vogël. Për çat shejtani ditat e haxhit është i vogël. Për çat shejtani në këtë masiqinie në xhamin i këtij katuni është shumë i vogël. E kanë është pyet, ka thonë pse zvoglohesh kaç kur isha musliman këtu, krah për krah në xhami, ka thonë çish mos mos zvoglu. Këjt mund di çka e bën ani më të mos shkoj poshtë. Ti a nuk zvoglohesh me të djegishim i sot ç'ti dimni çka ke prunë borra. Ti a nuk zvoglohesh me ta vëllsa ndekin e parave të shtëpia. Ti a nuk zvoglohesh me të djeg shtëpia jote mas gjithë ti mundja. Ti a nuk zvoglohesh me u gjek banka ku i ki para ta? Zvoglohesh. Edhe ai zvoglohet shumë këto dita. Ma çun musliman të munin një veçar kot pi Ramazanin çetër deri tash. Çishë çishja çun kot. Tha ato ja dhan krahun njëri çetrit. Ulën në xhami me ngur dersin, ulën në xhami me fal namazin. Muë mundi jam në mot bot çka punova, shkoj kot për shkak se Allahu xhalla xhelalu ative gjunahat e një mot që ja u fali me tulmën e ative krah për krahun në xhami. A shumë bereqet. Ash prej rahmetit Allahu Gjelle Gjelalu kur ka problem ku mu hush në gjami. Ash prej rahmetit Allahu Gjelle Gjelalu Gjelle Gjelalu. Mos e ku një këta dobet kur mirë në këta për bereqet, mirë në këta për të male, mirë në këta për krenari, insha Allah dhe njëherë për ilusë Allahu Gjelle Gjelalu zbashku me ju që në nërmërien ton ta kemi nusën me duvak qëtër në funin e katunit apo në mesin e katunit ta kemi me diminare insha Allahu Gjelle Gjelalu Gjelle Gjelalu. Aj si doj me zbrit rahmet edhe me katër bot. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا الله جل جلاله يبوي محمد إثلي كاكريو ملائكة ملائكة تثلت لوين رولة ذاتة أشتو تشكا ورنوها الله جل جلاله لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون أصنهار الله جل جلاله جنانك يبوي يكرين بون سباس أورنت الله جل جلاله وجل شانه لا يفترون أصنهار نكنالا بقيمة ذاتة منها غلاظ شداد لا يعصون الله دساتا لجوب يرزد ميفود جهنم ذات نيوني بري جماعت رنزن يقام ثون أو چاتو كانون تاشبرا نيرين جهنم e kapin njeriun për balin, për flokët e balit ati edhe e futin gjëhënëm. Njoni e ka rejnë prej gjëmatit me thonë, askan mëshirë ato kër e bojnë ata, askan rahmet ato kër e futin njerin gjëhënëm. Mirë, a i që e ka meritu me shku në gjëhënëm, kush ash, kush po përgjigjit, kush ash a i mo? A i që ka meritu gjëhënëmin, nuk ash njeri mo, a i ashtë dru, a i ashtë lanë dhe zjarit gjëhënëmit, e ti faktikisht në këtë dunjo, kër ishtin drun zjarë me u gjekë për të apjek bukën, a ke rahmet? A thu ti të është i drunin gjimet, jo, për mëllimët, të ngrejt e masë. A thu kështu? Jo, ti, ja ban venin, edhe e fut një edhe një edhe një, edhe sa ma shumë qitë është ta, miki ti lavdrosh me zjarë. Miku ti lavdrosh me se ke drut mira për gjegë. Miki ti lavdrosh se ke drut reze për gjegë. Edhe me lajket e gjehnemit, ato që i futin njerëzin gjehnem, nuk është punë mëshire, kjo është punë urdhja Allahu Gjelle Gjelaluhu, Gjelle Shanu, aj që e ka meritu, nuk janë fajt të me lajket, po është fajt të aj që e ka meritu gjehnemin. Disa prejative ju sebihun Allah, la eftarun, thujnë subhana Allah, disa prejative në seshde, disa prejative në tokë, disa prejative në qilë, ma jakhlu shibrun illa wafihi malak, nuk ka një plomë. Nuk ka një plomë qilë në tokë që s'ka një melajke, ka thonë Rasullullah alesratu selam. O ma ja'le mu gjunu dhe rabbika illahu. Ska ushtarë të Allahu kush i din veç ati. Njani prej mushrikëve të Mekkës, tha lek, që shtu tha? Lek. Tha kur dalim në botë që po thotë Muhammedi, kur qkojmë në ahirat a gje, e pa mi kolaj. Tha ki po thotë jam 19 melajke a gje, në suratul Muddathir aleha 19. Tha 12 lim një muë, edhe një tre Abu Lehebi, 15, një Adi Velidi, 17, edhe një Umej ibn Khalef, 18, një Ubej ibn Khalef, 19, edhe i largojmë manësh himë gjennet. Himë gjennet e Muhammedit, para Muhammedit himë gjennet. Allah e që Gjibrilin thaja Muhammed, thuj u këtive. 19 milion safa janë. Thuj u këtive se të fjala 19, derit bëhat dita e gjikimit nuk të da dinim shëftën e ajetit i cili thot se janë 19 aleha rrëf gjahenemit aleha 19 derit ditën e gjikimit kur kush të da din
edhe kalzojnë se një prej me lajke dhe mija e ka emnin Gjibril, të cilin Rasullullah s.a.s. me ka pa vetëm diherë në formën e ti, vetëm diherë në këtë jetën. Kalzojnë se vetëm njënja për njënën prej këtive me lajkeve, ruzullit toksorëve, yjtë edhe qitë edhe dilin alt, janë kokrat grunin që plakën e bujkut. Kalzojnë këtive shokve, kalzojnë se gjithë planetat me ruzullin toksor në shuplakën e Gjibrilit janë kokrat e grunit bujkën shuplakën e ti. Që që se la ato? Kur e shef grune ju ka peke, e dini shka i ban kallit taj? Që ashtu a tha? Me qatë me qësi kanë të bojnë këto shok të tu, këto kujshit e tu që po thoi na nesër është im të matanena me lachën pak edhe, edhe hesmi him gjennem. Po, qardakat pa parmonë qësi janë. Këto him gjennet për qefin e dhe. Këto kanë derën veti për gjennet. E paguin me pare këto, e paguin me rishfet. Këto shkojnë japin mas murit pare me hinë gjennet. A krija jo punë. Allahu Gjelle Gjelaluhu ka tregu kush hinë gjennet. Ka thonë, o iddet lil muttekin, ash pregadit për të devoqmit. Ka thonë, dhe til kel gjennetu leti, u rithtumuha bima kuntum ta amelun. Në gjennet kini me hi me punë të juve. Ka thonë, inë lëdhine amenu, wa amilu salihat, lehum gjennetun të gjrimin të hti hel enhar. Ato që ka kanë besim islam, jo që loj loj besimi. Ato që ka janë musliman, edhe i kanë punë të mira, në esë në gjennet hin me lumej. Suratul Buruj, suratul Kaf, inë lëdhina amenu, va amilu salihat, kanët lehum gjennetul firdausi nuzula. Besimtarët ato punë mirët, për ato ka gjennet dhe në këthimi në esër. Suratul Tin, illë lëdhina amenu, va amilu salihat, felahum ajrun gajru memnun. Dhe ato që kanë besim edhe kanë punë të mira, për ato ka sevapë edhe të mira në gjennet, pandër pre. Në suratul Asr, illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ato që kanë besim edhe janë punë mirë, edhe këshillojnë janë i qetrin për mirë, këshillojnë, e ndalojnë qetrin për i të keqës, hinë gjennet në esër. Nuk hinë gjennet me qëtime me lajket ma tane, nuk hinë gjennet qafirski, po hinë gjennet Allahu Gjelle Gjelalu që shekartu hirjen. Ma jeftahillahu min rahmetin, fela mumsike la, wa ma jumsik, fela mursile la, min ba'di. Ajeti dit i kësaj sura, Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu, na i prezenton një gja prej gjanave gjematin dërshëm, rini e dashur, vajzat nderuara, gjematin dërshëm, Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu, në këtë ajet na i prezenton një gja kapluese, na i prezenton një gja mbështjelë se ruzullit toksorë, dhe jashtë ruzullit toksorë, edhe na spjegon se, në qovë se keni vëmendje o njerëz, o robë të mi, edhe futeni, bashkë me hoxën e juvë, edhe bashkë me hoxalarët e juvë, të cilët maksimum këtë Ramazan janë angazhu, futeni një kuptimin së përsë afërmit këti ajeti, unë mendoj se në përmet këti ajeti, e gjeni rrugdaljen, në përmet këti ajeti që po vjen, e gjeni rrugdaljen prej të gjitha kataklizmave edhe formeve të atyre që po ndodhin këtë botë sot. E thonë, ma jeftahillahu min rahmetin. Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanuh, si ta qele një populli dherë në rahmetit vet, fela mumë si ke leha, s'ka mu atë dherë kush e mbyll, si ta qele Allahu Gjelle Gjelaluhu dherë në rahmetit vet një popullit, s'ka mu atë, fela mumë si ke leha, s'ka mu kush e mbyll atë dherë, wa ma jumësik, si ta mbyllë, e kundër ta, si ta mbyllë Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanuh, dherë në rahmetit ati, fela mursile lehu min badi, s'ka ma atë brav dherë e kushe qelë, veç Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanuh. S'ka kushe qelë mo. Që ta shkike përkëthimi ajetit, na do të komentojmë, insha Allah. Kuja qelë Allahu dherë në rahmetit edhe kuja mbyllë? Kuja qelë dherë në ajë? Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanuh, vetëm një grupës njerëzve ja qelë derën e mëshirës vetë.